është vetëm 20 vjeç, por duket shumë i moshuar. Është ky Yllraçi nga Podujeva që ka zgjedhur një stil më të veçantë të veshjes dhe të jetesës. Personat me cilët shoqërohet Ylli janë jo të moshuarit e tij, por njerëz të moshës 70-80 vjeçar. Jetën në qytet nuk e preferon, andaj ka zgjedhur që në fshat ta bëj jetën sikur në kohët e vjetra. Ja, më jashtë me kon haskatonar kur thojnë, se me pos kuaj dhe që i rujna, për shembull aty një kë të nesh që kam bërë gjithë. Tash nëse shumë pak që mojnë aty në lëp të kuajt e dhet, dëshira e me konë dhe në qaban që në konë pejgamber të shau në marri, a dhe mu më pëlqe me konë qaban i dhene, miru dhet, me shku në bjeshk, se vete kohë jeshin bjeshka me kofsh, nëse delti në qytet nuk mot as kali as dhet as dhia në qytet, e bjeshka se cilin e ngri, edhe jo kali je lëp, je dhen, je dhi, se është edhe bjeshka natyra vete ngri. Ekipin e gazetës Insajderi e priti në odën e tij, aty ku nis rrëfimin për mënyrën e veçantë të jetesës që ka zgjedhur. Ne kom fillu për 4 vjetë, aty për shembull zakonisht jo, amo për shembull për 4 vjetë më shkon në xhami, kom bërë pjesën thuaj se aty xhumove gjithë. Tanë ka dalë hajtaj ty bo për shembull ti që ty bo Gjordin, shokat, saat me qystek, mahramat, kërëve që në kom shemë adin, që kom bo adin, i kom të bukrejt. Si thmi kërkush adin standalen, se kanë qef. Vënës adin ki qef, për dikur, ta naj, a për një me për vënëna, për një me për vënëna, thash, po, vëlla, ta naj ka dalë, e kom njës me vënu, edhe adin, më ka pëlqyje, edhe diçka që me thonë, adin, e ju në ashtë kjo, ase këna morë dikujnë, ase këna vjetë traditat, e na du të me luftu gjithë herë për me morë veshën këntën. Nëse neve na merë dikush veshën kombëtare, tije që të plisin, mahramën e këto që janë të kontënat, atëherë ziku me metna. Se për shembull dikur ma bën plak. Pe po me slarë plak dëhna, e vërtet është. Amo këmisha e borë as nuk e lexon çështja e plakut, as plisi, as rrobat e leshta që kanë, as tije që të kam ishte të rrit. Amo njerëz çaj din çaj flasin. Një shtëpi se ka një ples, një flamur, një qifteli, një vegël shqiptare, unë ato shtëpi se bëj. Raçi thot se kudo që shkon, plisi nuk e largon nga koka. Kjo për truajtur vlerat e kombit shqiptar. Veshjen ai e gjen për zona ku e nderuajnë traditën, e nganjëherë edhe i qep. Ylli me të njëjtën veshje kishte shkuar dhe në shkollë, por çfarë i than profesorat? Jo, nëse s'm kam bigu aty në korë që me thonë valla pse pe veshë se jem shku gjithë në këmish, për shembull pantall xhiese të kaft. Po plisë nuk bëjtë e kaj herë, po ka më ka thonë profesorët merë plisë për të kohije. Të ka kemi bëjtë si shtë shni, më vesh për shemë të kënë krevata në këmisha, edhe një leka për shemë pantallëzi, që ka pëlqy që e farë edhin, si kurun që në vesh. Mo, se një mirë dalëhet. Po shumë kom sene, që më ndër deri dhe që aty mi përdër, pse se kom shumë, dykur ma bënë gjithë ditë për në rënd të stilet. Unë edhe pse kam stilin ndryshe, për këmishën e borë për shembull se hija korr. E me konë si kur tri të vesh një xhamper një javë dit, a nuk dalët, ashtë i zhyra nuk është. Këmisha e borë për një pikë du të me hijek. Edhe qeropat për shembull, në xhami ma bojnë shumë njerëz, valla jo ti nuk i ki gruan, por shumë apa se na përrën. Pse plisin e borë, mahramën e borë, qeropat e borë, dhe këmishën e borë, për ma i lom se na. Jo të gjithë e pritin mirë stilin e jetesës së tij. Ai shpesh u përballë edhe me paragjykime. Po kam hala për shembull, në jeta që në rrejse, si dalë në qytet për shembull, pa konë e farë pishpeliku zbohet.
Ai që është i pa moral, s'ka familje, se një fëmijë, si fëmijë do të më mësu baba e nona qysh me ecë në rrugë, një fëmijë. Për shembull ai mu am fula som ful musmanin, sa i ka për vete, po të paktën bili mos kesh. Edhe pse i ri në mosh, këto janë punët që kryen ylli. Dhe se hala kështu që me thonë për një mes e kom nis, dhe pazari një kom, ka pak me mësitni, ka pak me depleçni që me i rëmadim pajti me gjaqev, dhe ndo punë si të leta, hala kështu që me thonë për një me se kom vendus. Po gjinë jam besojnë, edhe më dojnë pletë shumë, që jemi që të veshje, shumë herë edhe thuj se gjithë herë, dali pri burra që jam shumë atë më që mësone, për të pome, për ëda, për maresa gjaqe, të lifare marë pjesë ne, që marë pjesë, gjithë i pri. A i mësipnoj rreth 30 qifte. Këtë aktivitet, a i vazhdon të abojende. Ta shone, ku i në konë një punë një anë me mësitni, su në shumë njerëz një që i më martu për shembull, i njeftu në me zvete, për su shku jova i më prish, më li tash me nëreq. Mësitit, ana je mësitit për shembull, le mësitin, mëse merë mësitin, je ose vinë tinë za më thëjnë muë, hadeti mësit na, për mësi ka dzëti që i arë mësit. I kështë e kom gjetë vetë, amo senet i kom ditë, kanë thonë në akronë që dhëtë me gjetë. Për shembull, unë i vesë, dikush pse pa me jetë për daj, ose të kajt e ki pos nonën, po më vynë se dhe nese del, ose teze kur kanë thonë pleq një onë, ose del një gjak me ta. Tash, unë e mahol dhimi, për shembull, i nërë të lëfore, për shembull mahol, nuk i një ata të kajt jenë. Po ku i kumë qyrë ketë, i kumë pos daj. Se na jemi largu, qa shumë që na largue, që ka herë as familjen tonë që ki gjak si nje. Ylli mori pjesë edhe në pajtimin e gjaqeve. Nëse në vetë nuk shkoj, marrë për shembull pjesë me të lifar pleçnore që kom më shkue, më kanë lanë pëse si në fillim i kum kallëzua, më kanë thonë, a dhe se ne dim që ditë dhe sene shkën me hëgjallarë, se kënej, po është puna që më kanë besue dhe gjithë herë dhe një mënu për mirë. Po ka pos raste që s'na kanë për shembull me hiheq. Po ka herë ku morësh pjesë mu për shembull në di kum gue. Pse më ka pëlqyer më shumë me ngu se me fol. Se nuk është kallaj, ti për shembull nëse di ma kallaj bë me bë me sitnin. A me hi me pleçnar, me ngu atë ka që për shembull që janë këtë ata vete janë nxehtë për shembull. S'kan më kallzu mua të më kallzu në pallavra për shembull. E punë është pak më nxehtë, është pak më interesante çaj punë. Po gjithë herë me mërzi. Gjithë herë do të më thonë, dolla, po vjen dikush te deja më kërset, deja në kam gjiku, dolla, çam ke bom, ke morë çaf, e për mësitni të ashonesht, ke sigur, mësitnia sigur hudra. Hudra e ka livërën, po është me krye. Unë veç krye t'ja qirej. E tash hajde të me qiru vetë, e më të imet në e të jetë në fëtë. Përveç këtyre aktiviteteve, Ylli tregon edhe një profesion që do dëshiron të ta bënte. Po, menimi jem ju, e tash koha nuk e di që është vjen. Për shembull, më kanë thonë vlesht, sot të rej zemra jem nuk ndryshon kurrë, amo është puna që e kam një jetë shumë për para, ku mendoj se më kanë çështë gjithë herë. Po letë ka herë më lakmi do të që në me janë zhvilluar janë apo ty kohë, se do policia bën zajf, edhe ato unë me rrok e rrezaj, e lem lidh me mlidh mua. A din për shembull, çaj është pa, a din që kam ka ku isha do të zot që janë polic, thëmë të shakon si që kjo, polic. A mo që pishet dhe kërë një plom, e dhe të zajf, me dollë qëtemi në la etik në jetën e më, po esë më bojë ty, po kush pa të vetyse, se ka pomën e policit. Polici me kom për shemë dhe ka edhe pak ma i madhe, me kom ma i zhvillum, edhe kanë ndalu, edhe ku kom polic, e kanë zgjidh. Sa është i zhvillume, sa është i madhe, edhe po ta është zërë ketë me të njëfë shumë, u ketë dëllaver u hije. Polici me shku ki dëllaver, në komun me hi ka dëllaver, ketë me dëllaver i ki punët. Te kemi dëllaver, jenë shku dhe polici sa të rëjnë hi atë. Ndonë se mban emrin Yll, nuk është se i pëlqen shumë, por këta janë emrat, njërin prej të cilëve do donë të ta kishte. Po ne on e shumë mica më thënë nuk shkëm me stelta, unë në Yll. Po ta shumë me shku me në rrugë, është pak adit se vën. Kisha kon pak më herë e kisha në rrugë për besë. Po ne jam si këtë derë, ose Shabam, Bajram, Ali, konda emra pak më shqiptarit. E nuk është emri i keq edhe Yll. Amo kur më kanë në vogël kur se ka di që bona me tjeçi me pjesë. Për shembull na emnat shumë i bojnë baja dhe emnat tashit. Loan nuk është emën as me fe as me Loan nuk është njëri, është kafsh.
Dena nuk bëhen. Nuk preferon të dalë me shoqëri në kafene, i fton ata të vinë në odën e tij. Po ne, kur të rri me tri, shumë herë ma bojnë ata shëo që ku posë glas, lebe që të pupën në hinë laf tjetër. O ne hinë laf tyne, po mu në vetë kërë si dhe lafe tyne të shka i bojnë, shemull e marë. Po mos mja prish aty në qefin, edhe pse kom posë aty në shemull im mësh me ta, unë i respektojmë ndojnë, edhe më shemull rri me ta këm shpesh, ose po në kafe me dalë që për shemull me shku një kafe, me ne për 10 minuta nuk dalë. Ja shkjone të ata, ja vinë ata të onë për shemull nëd, edhe pse kam për shemull stilin ryshe, shumë i për shemull neja nëd. Pse rrin shlirë, as nuk e me thonë çka pëdë, na pëdele e kryva, e ki gati, s'pe më shili kafe, nëse kënja nej, unë rri sa du për shemull nëd teme, dalë kur duhe. E këshillat ai i merr nga të moshuarit, sepse sipas Raqit, të rinjt nuk i din. Njën është 100 vjetë, është i Domnice, si ka nëse Kadri Mali që është, e falenderej, ai është një plak i urtë, vjen xhami, është plak i pa sherr, adin lexon Kur'an, e ka një shtëpi, e ka hudën, adin me ta bëj muhabet më ka 10 sen të ne jesh, adin mi kom me tjesh që u kom pak ma interesant, s'na ka dhim kur mjedisi, s'na pas kur ramatez, s'mi pas kur smuj, mi kom me bilmet, me tomël, me djath, me këtë senet, u kom pak ma interesant. Rri për shemull edhe me një fali Fazli, është i Brecës, edhe ajo është për shemull haxhi, po tash dikush më thot, e pse s'rretesh me plak që ka veç plisa. Nuk ka puna se plisi nuk të bën me nimi jam, se plisi nuk flet. Plisi është më ka du për shemull peslarti, stilin që është e veshëm gjinja të thujnë. Ndërsa kjo është këshilla që i jep për të tjerët. Menimi jam i pari, mas pari, me pas dashnin e mes vete. Nëse na nuk kem dashnin e mes vete, atëherë ku po jesëm? Me dosh familjen e vetë, me dosh të qnin, mes me prej mbes, se puna maj, që ta është e beshe maj liga është, që bes nuk kanë gjinja.